Presidenti i Republikës së Maqedonisë Gjorgj Ivanov sot e priti kryetarin e gjykatës kushtetuese të Republikës së Maqedonisë Nikola Ivanovski. Në takim Ivanov si shkumtoi kabineti i tij ka theksuar se deri tani ka vepruar vetëm në suazat të drejtave, detyrave dhe kompetencave të veta duke respektuar kushtetutën e Republikës së Maqedonisë. Presidenti Ivanov ka theksuar se lidhur me gjendjen aktuale do të veprojë në pajtim me dispozitat kushtetuese dhe do të veprojë vetëm në interes të shtetit dhe të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Deputeti i Bashkimit Demokratik për Integrim Talat Xhaferi ka theksuar se presidenti i Maqedonisë Gjorgj Ivanov duhet që mandatarin për formimin e qeverisë së re ta kalojë te lidhja social-demokrate e Maqedonisë Zoran Zaevit. Nëse ju referohemi praktikave ndërkombëtare, botërore, demokratike, rregullat janë këto. A nëse ju referohemi praktikave apo përjashtimeve të cilat janë bë praktik në Maqedoni, atëherë mund të presim që Ivanov të përsëris gabimin e Grigorovit e para 27 viteve dhe të bën një precedent që mandatin përsëri të ndaj dikuj tjetër në ZMRO. Zaevi nuk mund të garantoj se i përmbush për faktin që si ka numrat se një pjesë goxha e madhe e çështjeve që ka të bëjnë me platformën, janë çështje që në procedurë parlamentare duhet miratohen me shumicë 2/3, që realisht Zaevi me gjithë subjektet shqiptare nuk i siguron. Kreu i LSDM Zoran Zaev ka theksuar se Maqedonisi duhet një qeveri stabile cila do t'ju qaset së më shpejt reformave të nevojshme edhe rrugës euroatlantike. Zaev edhe njëheri ka kërkuar presidentit Ivanov që t'ja ndaj mandatin për formimin e qeveris, duke apeluar kreu të shteti që të mos humpë më shumë ko. Maqedonia pa tjetër të ecë për para, nga zjedit e fundit është i qartë vullneti qytetarve për ndryshime. Prandaj kërkuan nga presidenti Gjorgj Ivanov qytetarët dhe Maqedonia të mos humbin kohë më shumë, të veprojë sipas kushtetutës dhe të mandaj mandatin për formimin e qeverisë së re. Ne presim që të formojmë shumicë të re parlamentare, me çka do të sigurojmë qeveri stabile reformatore, siç vendosën qytetarët, ka thënë Zaev. Lëvizja Besa si subjekti dytë shqiptar në Maqedoni me një qasje krejt të re tjetër fare në veprimtarinë politike, tekson se pa qëndrimin parimor të Besës kundrejt të Gruevës, sigurisht nuk do të kishte ndodhur që kryetari të VMRO si asnjëherë më parë t'i dështonte përpjekja për ta bërë qeverinë. Për këtë arsye, Besa konsideron se kualiteti demokratik i ardhur përmes platformës Ridefinimi, që i ka sjell ajo në skenë është FRSD-s se në të ardhmen, interesi shqiptar do të jetë në binar të sigurt. Partia Liberal Demokrate vlerëson se presidenti i shtetit duhet mandatin t'i jap liderit të koalicionit. Për jetë në Maqedoni, Zoran Zaev që ai të krijojë shumicë parlamentare. Në kumtes, kjo parti vlerëson se koalicioni për një jetë në Maqedoni është ai që meriton të formojë qeveri të re, dhe se ky është vullneti më shumë se 612.000 qytetarëve. Partia Socialiste e Maqedonisë sot publikoi nismë për përpunimin e platformës gjithëpërfshirëse maqedonase për mbrojtjen e interesave nacionale dhe shtetërore vitale. Partia ju bëri thirrje të gjitha subjekteve politike në Maqedoni të kyçën në përgatitjen e platformës së tillë. Sipas partisë, shteti është në rrezik, ndërsa si kulminacioni të gjitha ngjarjeve në periudhën e kaluar, doli si çton platforma, si shteksojnë e rrezikshme partive politike shqiptare në Republikën e Maqedonisë, e kryuar nga Shqipëria Fqinje, me pjesëmarjen aktive të shtetit shqiptar.